stari, čekaj, čekaj. Čekaj malo. A? Od gde si krenuo? Džami, džami. Aha. E gjumon sada përshkoj thësht. A po qistish zube? A ke lava ma? Ne. A? A si smeshen. Ku po kanë? Jëm konë të një mikë në kandekë, jëm konë me po, jëm konë me po. Idi, pridi sa u rishë. Ha? Ku me honë të jesë të tebe? Jeli. Šta ima šovde? A po ki mora? Jeli, kako mi stoji ovo? Šta? Kesh të shku... Lepo, lepo. Unë me avdes jam të shku në gjami, thash... A, izvini, izvini. Me fol gjumon. Gde si bio? Kesh një mikë në kandekë, e kesh me po. Mi ladzim shto su ubili? Po, dhe milazimin, e ka në vrat. Kako se zovu sinovi od milazimin? Po i modhe e ka emrin Brahim e i dyti Rahim. Hajde, prijatelj. Hajde, e valla, e valla. E, stari. Čiko, čiko. Ajde, moj peške, dođi od dođi, šef. Dođi, dođi. O, sko golje. Hajde, bre, dođi sa nama. Bože, hajde bre po... Druže, predsednut će, molim se. Hajde, hodje bre. Hodi, sad švukom bre. A ne, tamo posla. Tamo pa je. Ovo, adi, bro, adi. Sedi i uživaj. Ma com'è? Senti tu, andi zvonco. Zvonco! Com'è? Pocta ian miste mi, po nekad. Ciuti! Ciuti bre! Ciuti! Dok te ne pitamo, ciuti! Smešni zakoni. To su njivoje. Svaki svoje. Obrahime! Brahim! O, hajde! Dilma pak, dilma! Dobar dan! Dobar dan! O, hajde! O, hajde! A moj... U špokana Brahim tu? U ne, Brahim. A, Rahim? O ne, on je Rahim. Hajdemo malo pa ne znaš. Hajde burko, hajde mrana! Paliminderi. Sao češće za otac. Gulišma, ere për kolega. Jel vidiš da znamo sve? Dobro, a po nifiš... Cika Ramadan? O Ramadan, po, ajde o Ramadan, ajde! Oba iđe vriz! Čuti bre, čuti! Ajde, moram, po, meke kem, špise kem, meke kem. Sve znam. Boba i konautica. Čuti bre, slušaj. Bogoljub i Zvonko i Dragiša i Uraša, svi znam. Ade, nëzire durat nalt, nëzire artia? Kërëm altia, burë, ja be... Ej, vidite qoveka, on i pokazon për mu, a i po shpionon, a i po fot, arti. Dobra, ju vërbu për altin skem, jo, për njerë. Sakre li ste vi, ade ruke u visi. Ade polako sa mnom u stanicu, pa... Ade bre, pa kem pome bre, u dy vlasnija. Čuti bre, čuti. Idete napred. Če ne kjo ne trenit po me vin, po vime na po. A on kakva dobra ideja, nisam znao. Bržimo mičku. Ajde bre, brže pis da vama. Brže, uđemo ta. Podijemo, podijemo. Brže. Čekaj, čekaj. Majko. Shuri, Karika, shukje. Këtë punë është gjokë e donësis. Një gjakë bërgjë në e kore, më dhoni. Shpisi, shpisi, kom. Vodhi me kurat. Preko t'je quti. Po kushetisht, shka ju shkot me. Shkot me.